Gjithsej, deri tani, janë testuar 1823 persona, midis të gjithë grupit të personave të cilët kanë qenë të dyshuar dhe për të cilët janë marrë masa në drejtim të karantinimit apo të izolimit. Në midis këtyre personave të testuar, deri më tani janë konfirmuar në përmjet laboratorit në Institutin e Shëndetit Publik 259 raste me COVID-19. Mosha mesatare e personave të cilët janë konfirmuar është 50 vjeç. Numri personave të cilët kanë humbur jetë fatkeqësisht nga COVID-19 në Shqipëri deri më sot është 15 dhe mosha mesatare e tyre ka qenë 66 vjeç, duke variuar deri në moshën 80 vjeç. Të gjithë këta persona kanë pasur sëmundje bashkëshoqëruese. Në shërbimin e infektiv janë aktualisht të shtruar 79 persona, nga të cilët 7 prej tyre janë në kujdesin intensiv dhe ku 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve gjendet në pavione dhe është e stabilizuar. Lajmi mirë është se 24 orët e fundit kemi 15 persona të cilët janë shëruar nga COVID-19, duke quar numrin e personave të shëruar nga ata që janë testuar në 67. Kryesisht, personat të cilët janë prekur nga COVID-19 gjenden në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Korçë dhe në Kavaj. Këtu janë rrethet të cilat janë më të prekura, por gjithashtu personat të prekur nga kjo smundje kemi në Lushnje, kemi në Elbasan, kemi në Berat, kemi në Lezh, kemi në Tropoj, kemi në Puk, kemi në Mirdit dhe Rogozhin dhe këto janë rrethet kryesore në cilat janë identifikuar, pavarësisht gjurmimit dhe hetimit që po kryhet në çdo bashki të vendit tonë.